Një ditë pas hapjes zyrtarisht të fushatës elektorale, kryebashkiaku Veliaj ka inauguruar një tjetër kënd lojrash për fëmijë në pjesën jugore të parkut të madh të liçenit artificial. Me zi pres që në 4 vitet e ardhshme ne ta vazhdojmë këtë punë. Po kur filluam pastrimin e territorit këtu, të gjithë ashtu siç është bërë udhës tonë, mos ma prek liçenin. Dhe gjithmonë thoshë, "Ore, dakord, kshu thoni, mos ma prek atë, mos ma prek sheshin, mos ma prek pazarin, mos ma prek bulevardin, mos ma prek." Po mos ma prek parkun. Kështu që në këtë shpinë tonë të madhe, po të ishte mos me prek gjë në dorë, do ishte fyerje. Pikërisht se vënë dorë, prekim gjëra me dorë dhe i përmirësojmë, atëherë kemi sot një rezultat më të mirë. I shoqëruar edhe nga ambasadori i Turqisë në vendin tonë, Murat Ahmet Joruk, Veliaj vuri theksin tek puna e bërë për gjeneratën e ardhshme. Në rreth 44 muaj punë, praktikisht kemi bërë nga një kënd në çdo muaj. Pyetja që i bën vetes është tani do ta ndaj menin. Ky qytet, ky vend, kjo bashki, do mendoj vetëm për zgjedhjet e ardhshme, apo ndoshta duhet mendojmë për gjeneratën e ardhshme. Qofse rritet një brez i ri, që si voglushët mësojnë që të luajnë bashk, kanë këto kujtime nga fëmijëria e tyre dhe jo ato kujtimet e shëmtuara, ndoshta raca e ardhshme e shqiptarëve do bëhet pak më e mirë. Duke sjellë në vëmendje betejën që u bë për këndin tjetër të ndërtuar në parkun e liçenit, kryebashkiaku theksoi se edhe puna për fëmijët ka hasur shpeshherë në mentalitete që kanë dashur të bëhen pengesë, por nuk ja kanë dalë.